Mjeku infeksionist Pullumbi Pero është infektuar me koronavirus. Ai ka rezultuar pozitiv 14 ditë pasi ka marrë dozën e parë të vaksinës Pfizer. Lajmi është bërë i ditur këtë të mërkurë, ndërsa mjeku Pipero ishte ndër të parët që u vaksinua në stadiumin Air Albania pas shefes e infektivit Najada Chomo dhe kryeministrit Edi Rama. Deri tani ai ka marrë vetëm dozën e parë të vaksinës dhe për dozën e dytë duhet të pritet deri në 3 javë. Edhe pasi merret doza e dytë, duhen pritur të paktën 7 ditë që të arrijet efektshmëria në krijimin e antitrupave. Edhe pse në botë janë regjistruar disa raste të personave të vaksinuar me dozën e parë, të cilët janë infektuar më pas, në Shqipëri ky është rasti i parë. Ndërkaq, pas 975 dozave të vaksinës, të cilat mbritën në Shqipëri nga një vend mik, pritet ardhja e 10700 dozave të tjera, të cilat ishin planifikuar të vinin në javën e 3 janarit nga Pfizer BioNTech. Por kompania ka patur vonesa dhe autoritetet shpresojnë që një sasi vaksinash të mbrijë në fillim të muajit shkurt.